kemi dhënë se mos i xherat as Fatim Atoshi. Po po çka jam unë këtu? Si analist politik. Po analizën ta më dhash. Ata të lutem mos e vërtet se Zoti Matoshi ka drejtë. Atë sa ligjero. Sa për bolltuni. Unë mas po vjen nuk e di fjalën drejt. Sa për bolltuni. Unë e di fjalën ligjero. Sa për edhe unë jo. Edhe analist. Edhe unë jo. Po. Atë sa ma mërë mendja mu. Asë nuk i thiru mi gjiku, asë nuk i o piku me gulli gjelatët e mi jamare. Po të ngurë, me poshë një minuta. Me imi tanin debatët të që njeri tjetër. Sa për boltonin, sa për boltonin, e grenelin, e kësi farmatrapozash si a ish kryetari të rrash. Shehet ashtë. Shehet ashtë. Këta, shepi shteti. O, matrapazaj, ka mujtë më konë edhe, si themi, gjithë shka, s'ka kurva lidhje. Fakti që e president i një veni matë vëgjishën dë një, në që se je trumë edhe debil, nuk prashtë. A, më të me e melë këtë drejtë, me tonë dikush, debil. Zoti Gashit, si që e të tonë, vëgjishë me ndove, zoti Matoshi. Zë shka me ndove ti, me tonë boltoni me deklarat aty, po janë të vëgjinza me grenilin, e na morë vesh me hashimina edhe me vuqishin me do Kosovën, po më se bani ato të mave, a? Me dojlë boltoni me kësi deklarate dhe grenilë. Ose e s'kobori. Po normal që bo t'inza jo punë, në kanon dhe tjera. E s'kobori. Jo, se bojnë. Zoti Gashi, se bojnë. Zoti Gashi, vetëm të tiju. Zoti Gashi, vetëm administrata Trump mund të rikëthejet për sëri. Êshtë në... Trump mund të rikëthejet për sëri për ish. Ajo është po, what if, a po? Ati një kjo është tjetër, apo kjo është tjetër. Qa të administrot? Jo mërheq? Nuk besoj se nuk besoj se në një debat televiziv, një debat televiziv, qka? Jemi korekt. Ish presidenti i Shtetit të Bashkuara? I thua fjalë tila. Po? Nuk përdojnë fjalë tila. Po, qysh? Nuk përdojnë fjalë tila. Ka qenë? Nuk përdojnë fjalë tila. Nuk përdojnë fjalë tila. O shpërtim për Shtetet e Bashkuara të Amerikës që Zoti Donald Trump nuk është më president, jo vishë për njëve, po president Amerikë. O është njëve maj fuqishëm kompin e Republikanëve. Ka kuptënti? Jo një si filli, ta shumë një kompin e Republikanëve, apo? Bravo, Zoti Matoshi. Bravo, je i fascinanti. Përveç etikës profesionalit e gazetarëve... Okej, një intermeco... Tasë edhe një dhe kompin Republikanë Amerikë.